Lidhur me antarët të këshillit të Kosovës për trashëgimin kulturore, ne si grup parlamentar kemi konstatuar që nuk ka gjithë përfshirje të fushave si pas kriterëve të konkursit. Shumica e kandidatëve të përzgjedhur janë sociolog, etnolog, por jo dhe historian, që ka qenë një ndër kriterët e konkursit. Po ashtut, janë përzgjedhur militantët partijak, si që është rasti Fahri Sheqirit, nga qendra e vetëvendosjes në Bardosh. Prandaj, ne mendojmë që procesi duhet të kthehet në pikën zero, tri ankesa nga kandidatët dhe asnjë ankesë nuk është shqyrtuar. Është e pafalshme që ky institucion, i cili duhet të jetë i pavarur në fushën e trashëgimisë, jo vetëm që dëmtohet në aspektin profesional, duke larguar njerëz me grada shkencore të dëshmuar në fushën e trashëgimisë dhe kulturës, edhe tentohen që të rehabilitohen ose të rehatohen militant politik, andaj mendoj që ky propozim duhet të tërhiqet, qoftë në komision, qoftë në ministri, dhe të rikthehet në pikën zero në kuptimin e gjithasaj që Kosova ka nevojë ta ketë një këshill për trashëgimi kulturore i cili mbron interesat e Kosovës, jo interesat e individëve edhe të grupeve të caktuara. Ne jemi në luftë edhe politike edhe diplomatike sa i përket trashëgimisë, sidomos me shtetin serb. Andaj të dëmtohet në këtë mos dhe tentohet kalohet në këtë formë me njerëz të cilët nuk i përkasin profesioneve, të cilët nuk mund të avancojnë trashëgiminë në Kosovë dhe ta hulumtojnë atë në gjenezën historike, çfarë ka Kosova në trashëgiminë e saj, më të vërtetë është për të ardhur keq. Kjo përbërje është reflektim i vullnetit politik të komisionit, i cili është përcaktuar për një metodë veçantë të vlerësimit dhe poentimit. Në vitin 2021, kur kemi zgjedhë përbërjen aktuale, në fakt kjo tashmë që është në largim, konsensualisht këtë komisioni në mënyrë profesionale në amort ndoshta deri në 3-4 mbledhje me nëzjetë një formulë e cila është shumë e saktë dhe produkti të cilës kemi mëndu që do të reflektoj po ashtu vullnetin dhe unitetin politik të komisionit. Edhe ka qeni metod që thëmë të drejten gëzja sofistikuar. Kemi fillu me 50% intervist, 30% me sa mbaj mend kanë qenë kualifikimet dhe 20% kanë qenë kualifikimet, përvoja dhe kualifikimet. Edhe më dje edhe të kualifikimet për 20%-shit, nuk ka mujtë dikush me mri komplet 100% nëse nuk e ka pas doktoraturën. Edhe me gjitha të, për kundër faktit që ka qenë një metodë kogja e sakt, po themi kështu, prapë në fund produkti nuk në ka knosë gjithve. Ka qenë një ose dy kandidat që përsit, dhe më dhonë që se cili prej antarëve të komisionit e ka pas një vretje, ta zonë në njën nga komponentet e vlerësimit. Për kundër faktit që ka qenë një metodë shumë e mirë, prapë nuk është që kanë zhjetë një produkt që në ka knosë gjithve si komision. Për me efektivizu kohën dhe për shkak se këshili kështë nevoj për me u pajis me përbërën në rejtë të këshilit, ne vendosëm që të shkojmë vetë me intervistim. Edhe kjo përbërje e reflekton relativisht profesionalizmin e komisionit. Po për ndryshe, asë një nuk përmujme me garantu që përbërja përzgjedhur nga komisioni është kësit profesionale. Kështu që është vërtet që disa që nuk janë më, nuk janë rizgjedh, mund të jenë të mirë dhe në fakun besës që jenë të mirë profesionalisht, po kjo komision me vot dhe me diskresion ka konsideru që mirë është i jepet shansa disa të rive,